Jemi rikthyer në studion e Mëngjesit Kosovë të nderuar shikues dhe këtu kemi me ne shkrimtarin Ismail Syla, i cili sjell librin e 6 me radhë me poezi me një titull mjaft interesant, Qeni priftit nuk kafshon. Ky libër ditë më parë është promovuar edhe në panajirin e librit, pra panajirin ndërkombëtar të librit në Frankfurt të Gjermanisë. Mëngjesit e mirëserdhje. Mëngjesit mirëserdhje zoti Syla. Unë mbase duke dashur t'ju shoh në prozë në fillim të programit kur i prezantuam Mysafiri, thash që na vije pas disa librave me poezi me prozë, po edhe ky është me poezi. Po ka edhe ese brenda, kështu që është një libër shumë interesant. Në fakt libri është i konceptuar brenda 3 cikleve: Kanuni, ku janë 38 poezi, Adheu 45 poezi dhe Orbi, që ju pyeta çai bie 16 poezi, Orbi ishte bota apo jo. Dhe pak a shumë ka përshtypjen që keni shuar poezi kudo që keni lëvizur. Sigurisht. Që i bie në 16 vende të paktën ndoshta edhe më tepër apo jo. Po, agron, ky është domethënë libri i cilin para një viti, nëse ju kujtohet, kam qenë Mysafiri në studion tuaj. Kujtohet shumë mirë. Pikërisht në këtë program dhe në rastin e botimit të librit para prak, Adheu i mingrysur, atëherë në bisedë sipër tregova se kam filluar ta lexoj Kanunin e Lekdugaxhinit me idenë fillestare. Ta lexoj ndryshe. Po, sigurisht. Ishte ideja që me cyti ta lexoj ajo se si thënie, si proverb, domethënë një dy gisht nder mi një të ballë na i njëjti i madh i Zot. Në fakt kur fillova leximin e Kanunit të Lekdugaxhinit, kjo ishte vetëm njëra nga perlat e shumta në të cilat unë zbulova. Do të thotë për mua leximi i Kanunit të Lekdugaxhinit në fakt bëri që të lind libri që është aktualisht para jush këtu. Është ideja se në Kanunin e Lekdugaxhinit ajo që ka me lanë mbresën fillestare ishte kapitulli i parë, domethënë pjesa qytetënore ose kisha. Për shembull, një botim në gjuhën serbokrate i Kanunit të Lekdugaxhinit e përjashton fare kapitullin e kishës. Nuk e fut brenda atë. Kështu krijon një rregull të madh edhe në paragrafet, numri i paragrafeve ishte i rregulluar. Edhe në disa botime të Shqipërisë socialiste, kapitulli i kishës siçet fare. Ndërkaq pjesa më interesante për mendimin tim ishte pikërisht fillimi me kishën, dhe mbi të gjitha aty vrejta do të thotë edhe momentin kur do thonë u bë shkas për të vënë edhe libri, edhe titulli i librit Qeni priftit nuk kafshon, me idenë e elaboruar vitin e kaluar, sipas së cilës prifti nuk gëzon të mbajë qen sepse është njeri i përkushtimit të punëve shpirtërore dhe në qoftë se e mban atë duhet ta mbajë 24 orë të lidhur në hekura. Vetëm ta kuptojmë zoti Syla, e cila është ndërlidhja e Kanunit me librin tuaj? Thjesht është një inspirim për poezitë tuaja apo është një sqarim për atë që e lexojmë në Kanun brenda poezive tuaja? Leximi i Kanunit në rastin tim nuk është lexim historik, nuk është lexim i aspektit juridik dhe i aspektit të drejtësisë, është lexim kulturor, është lexim estetik dhe është lexim i ideve dhe i nënteksteve. Pikërisht duke lexuar Kanunin kam gjetur nën tekstet e caktuara që kanë të bëjnë për shembull me këtë rastin që njeriu prifti, filozofi, njeriu i botës intelektuale duhet ta lidh në brenda trurit të tij, brenda mendjes, pjesën agresive, pjesën brutale, pjesën e egër dhe pjesën jo të kultivuar. Ndërkaq ajo që është domethënë ende edhe më e vlefshme, Kanuni është një pasuri e madhe gjuhësore, një pasuri e cila bazohet mbi gjuhën e vjetër, mbi gjuhën gegrishte, dhe kështu nëse e lexojmë në aspektin kulturor, Kanunin e kemi një burim të pashtershëm të frymëzimit, por edhe të mundësisë për të shpjeguar shumë fenomene kulturore të Shqipës. Zotri Syla, ju krijoni me një sistem poetik. E përmendët më herët agroni disa cikle të këtij librit, Adheu zë një vend të rëndësishëm në këtë libër. A mund na tregoni pak më tepër librin me këtë? Po, domethënë nëse libri i kaluar Adheu i mingrysur kishte 85 poezi, kryesisht të Adheut, që ndohen e 3, domethënë Bërthama e Adheut të pavër, Bërthama e Adheut depresiv ose të ngrysur, edhe Bërthama e Adheut me atë heroizmin e vet, edhe në këtë libër do thotë është zhvilluar cikli i poezive për Adheun. Adheu domethënë për mua vazhdon të mbetet i dy fisht. Adheu jem si më thënë si civil, Adheu jem si qytetar, Adheu si individ është një Adheu institucional, një Kosovë, një Shqipëri e tillë ose arketil, ndërkaq Adheu poetik është më ndryshe, është Adheu i cili e ka atë përjetimin përmes rrafshit figurativ.
Për shembull, në disa raste atë mua më del si një picë ngrënë. Nëse Kosovën e paramendojmë si një vend në rreth, ka të qoshet e saj janë të ngrëna. Ose atë unë shpeshherë e kam ngritur në figurën e një druri halor. Një druri halor i cili gjithmonë është i gjelbër, atë është i përjetshëm. Ndërkaq njerëzit e saj janë gjithërënës, janë qenie të përkohshme. Por këtu e kemi, domethënë, të elaboruar edhe në këtë libër atë absurditetin që shpeshherë njerëzit, domethënë gjithërënësit, bëjnë që në zjarrin marrin zjarr nga sketera për t'ia djegur atë të parajsën. Domethënë është atë krejtësisht i ndryshëm nga ai atë domethënë i jetës së përditshme, i jetës politike, i jetës sociologjike, i jetës shoqërore. Është një atë individual, një atë i cili ka pamje të ndryshme. Në njërin nga poezitë për Adheun këtu, Adheun e krahasoj edhe me udhëhirin 1000 vjeçar, i cili është me një shtat të lodhur, i cila bija e vetë, liria domethënë 19 vjeçare, me 7 shokë, sikur në domethënë këngët legjendare të Xhexheles Zalis, ja lidh 10 shokë rreth shtatit që të mos rrëzohet ai trongës të lashtë. Domethënë është pavarësia jonë 10 vjeçare, është liria jonë 19 vjeçare, dhe nëse këto është ndërrojmë në kontekstin e gjuhës së sotshme, domethënë kemi një liri tinejxhere, ende nuk e kanë mbushur 20 vjet. Edhe pak. Agra më pëlqen shumë se si shkrimtar poet të shohin gjanat dhe i përshkruajnë në mënyrë shumë të bukur. Shumë poetike. Po, edhe shumë të kapshme. Shumë të afërt, po edhe metaforat gjithmonë shumë interesante që përdoret. Po, zoti Syla, fal punës që ju e bëni, ju njohemi nga një pozitë tjetër, juve ju bie të udhtoni shumë. Edhe nga këto udhëtime edhe inspironi, apo jo? Dhe kjo është arsye pse i kemi disa poezi në këtë përmbledhje, në këtë libër edhe nga udhëtimet që ju i keni bërë. Çfarë inspiron poetin? Se po thotë edhe Delvina që është shumë interesant mënyra se si u shprehni, si inspironi, si shkruani mandej. Po në librin Religioni i pikëllimit është një cikël i tërë. Domethënë mbi 30 poezi që janë të lidhura me udhëtimet ose me inspirimin ose me përshtypjet një njeriu që del në botën jashtme. Edhe një cikël i tillë është zhvilluar edhe në librin në vijim nga udhëtimet e tjera, dhe do të thotë faktikisht unë kam një tip të prodhimit poezisë jo të bazuar mbi inspirim. Më shumë poezia ime është cerebrale, më shumë është poezia e menduar. Për shembull, çdo njeri që viziton Romën, natyrisht i bëjnë përshtypje ato pishat e Romës, që quhen pishat e gurit në një farë mënyrë, dhe e kanë një kolor interesante. Dhe natyrisht që ajo kolor mua gjithmonë më ka rënë në sy dhe është dashur ta bëj në fund të fundit edhe ta bëj edhe në formë të poezisë. Dhe nëse nuk është e tepërt, do ta lexoja vetëm për ta parë momentin në faqen 119. Epi për pishat e Romës. Pishat trupgjata të gurit këtu në Romë, si një dorë me kuror ngritur rrin ashtu, luten të mos bie qielli, por në rast se bie, rrin me vite gati për të rënë të ketë ku. Gjërsa ra Roma antike, aq shumë e rritur, pse të mos bie një ditë qielli i plasaritur? Do thotë. Po ilustrojmë një ndërkohë edhe me pamje. Ndërkaq edhe një poezi, ndoshta që për shembull që do nga udhëtimet është edhe një poezi për Sarajevën, sepse vetëm para 2 vitesh kam pas shans ta vizitoj Sarajevën, dhe natyrisht atje ende ishin gjurmët e plagëve të luftës. Ende ishte ajo pjesa, do thotë, perandorake e sundimit austriak, ishte pjesa e sundimit otoman, edhe pjesa e ndërtimit ose e sundimit socialist. Domethënë pjesa otomane, pjesa austriake dhe pjesa e shëmtuar socialiste. Por mbi të shëmtirat e socializmit ishte lufta e fundit. Dhe si, domethënë, i ballafaqim i parë me Sarajevën, doli një poezi që mendoj që paraqet një aspekt sado tragjik. Ajri ishte tepër i rrallë për t'i ndalur plumbat dhe gjethet të holla për t'i mbrojtur pëllumbat. Predhat i grinin njerëzit nga çdo anë e horizonti, me valë gjakut Sarajevës mbushej akeronti. Dhembjen perandorake me sundimet të gjata, banjat turke nuk e zbutnin as dhe arja e sanata. Një qerek shekulli mureve me vrima dhe bloz, paqja e ushqen lirin me dhembje dhe narkozë. Nësore pak pamje të Sarajevës. Edhe ne e paramenduam, të ashtë cilin nga ne e paramenduam Sarajevën, e Romën, ma herët për shembull në bazë të asaj që ju e thoni. Vizita në Malt ka qenë interesante. Në Malt, po. Në Malt ishte një qytet i heshtjes, një qytet i cili është me rrugica shumë të ngushta, një qytet në cilin nuk ka komunikacion,
dhe Mendina quhet ndryshe në mënyrë metaforike dhe qyteti I heshtjes. Po që ju bën thjesht, se ju po thoni që nuk inspiroheni nga, nuk e di, një pamje, nga diçka që e shihni, thjesht thelloni pak më tepër për të shkruar një poezi apo jo. Po një shkrepje vjen në momentin kur shet diçka të veçantë. Po natyrisht, do thonë misteri I krijimit është një mister, do thonë që secili krijues mund ta shpjegojë aspektin individual. Është individual. Po në të shumtën e rasteve, them tipi më I mirë I poezisë është ai tip I cili buron nga të menduarit, buron nga përpjekja për të bërë, domethënë zhbirime. Që them krahasuese për ta gjetë fuqinë shprehëse të fjalës. Dhe me lejo vetëm ta tregoj këtë se nuk është punë, domethënë, e frymëzimit. Për shembull, po e marr vetëm një konstrukt të Ismail Kadares kur flet për heroin lirik, për shembull. Femrës I drejtohet jo e yllta ime ti. Do thotë ka një përmbysje sintaksore. Jo ti e imja e yllt, po e yllta ime ti. Unë do të thonë faktikisht nuk është çështje frymëzimi, po është çështje meditimi dhe çështje edhe domethënë punës punës të vazhdueshme mbi thesarin e gjuhës shqipe. Dhe poezia e Romës, për shembull, është këtu një përmbysje sintaktike. Domethënë, luten të mos bie qielli, po në rast se bie, rrin me vite gati për të rënë të ketë ku. Domethënë, të ketë vend ku të bie qielli. Domethënë, për të rënë të ketë ku. Kjo është vetëm në poezi, vetëm në gjuhën artistike, domethënë në të folur për diçka që nuk rrin mirë. Se po, këto janë gjëra që për shembull nuk janë çështje frymëzimi, këto janë çështje e një pune të përditshme, e një pune që unë mendoj dhe kam thënë edhe hera tjera, kryevepra e shqiptarëve, ne shqiptarët ende nuk ja kemi dhënë kryeveprën e letërsisë botërore që ka dhënë për shembull Hamleti, Shakespeare ka dhënë Hamletin, Dante Alighieri komedinë Inore. Etj. Ende shqiptarët letërsisë botërore nuk ja kemi dhënë kryeveprën. Po e presim. Por kryevepra e shqiptarëve vazhdon të mbetet gjuha shqipe, vazhdon të jetë pasuria e saj e përjetshme, e cila që 2000 vjet e sa ekziston si gjuhë, si kulturë, vjen duke u përpunuar dhe majën e saj mendoj e ka rrinë me letërsinë, me prozën, me poezinë që e ka bërë Kadareja. Domethënë krejt kulturën 2000 vjeçare të letërsisë dhe kulturës e ka sublimu proza, poezia dhe shkrimit e Ismail Kadares. Domethënë, kultura shqiptare 2000 vjet është zhvilluar për të prodhuar një gjeni. Dhe në veprën e tij, gjuha shqipe është të pasqyruar më së miri. Por dihet që ende, domethënë, për shkak të faktit që jemi një kohë me një fuqi kulturore dhe politike dhe ekonomike, me një potencial ende të pamjaftueshëm, nuk kemi bërë që, për shembull, Kadareja të jetë njeri shpërblyer me çmimin Nobel, përndryshe çdo vepër e tij është me vlerë dhe është e nobeluar. Edhe I vlerësuar ndërkombëtarisht, ashtu me çmimet e tjera përveç Nobelit që ende nuk I ka marrë. Po, desha t'i them edhe njerë librit, në fund të librit ke një shkrim të diskursit eseistik për kanunin lek duhet çfarë nuk ka frymëzuar në këtë. Po këtu është do thotë jo aspekti juridik, jo aspekti historik, por kam shkuar në aspektin e rrafshit gjuhësor dhe aty kam gjetur, domethënë, perla të jashtëzakonshme. Mjafton për shembull, ne jemi mësuar me fjalët për Mysafirin, gjithmonë për Mysafirin që shqiptari ka bukë, krip dhe zemër. Po. Në pata rastin të lezek të. Do thot, por harrohet se për shembull për te I kësaj ekziston edhe një, domethënë, për te I kësaj, domethënë, është edhe zjarri, trungu dhe fieri. Domethënë, shtroja dhe mbuloja. Po, fjala bukë, krip dhe zemër e ka vu, janë nëse përdorim një fjalor sot parlamentar, fjala bukë, krip dhe zemër janë në pozit. Ndërkaq zjarri, trungu dhe fieri, që është për shtroj, kanë mbetur në opozit. Do thotë, këta në poezinë time dhe në interpretimin tim I kam quajtur bukën, kripën dhe zemrën 3 tiranë të bardhë. Se llogaritet që buka mund të jetë e bardhë, llogaritet që kripa është e bardhë dhe llogaritet që zemra mund të jetë e bardhë. Do thotë, ky leximi I kanonit mua më ka krijuar një mundësi të jashtëzakonshme për të parë, do thotë, fenomenet e cilat janë të shpjeguara në esenë time, që është një shkrim diskursiv, që ka të bëjë me një lexim individual të paragrafeve që nuk na lënë të jemi të fjetër, domethënë paragrafe të lënë të zgjuar. Do thotë, kjo
Ky lexim i kanunit ka ardhur deri tek momenti ku për shembull kam arritur që ta bëj atë zbërthimin, si të them, të bukurisë gjuhësore të kanunit. Për shembull, thuhet se kurthet për të mbrojtur domethënë pronat nga kafshët e egra, të buta, nga njeriu apo nga grabitçari etj. Kurthet thotë sipas kanunit ngrihen me të ramë të diellit, domethënë natën, në mbrëmje, edhe shkrefen me të marrëmet e diellit. Shprehja me të marrëmet e diellit dhe me të ramet e diellit është një shprehje zgjeruar frazeologjike ose është një tokë fjalësh që thjesht e ka bukurinë estetike, sepse gjuha shqipe është një gjuhë denotative, është me terme të përcaktuara dhe të ngolitura. Ne nuk kemi nevojë të themi në jetën e përditshme programi i mëngjesit, i themi programi i mëngjesit, jo programi me të ramet e diellit, me të marrëmet e diellit. Po domethënë fjala mëngjes, mbrëmje, ag, muzg, terr, për shembull janë shprehje të koncize. Por nëse thuhet se kurthet ngrihen me të marrëmet e diellit dhe shkrefen me të ramë të diellit, domethënë lindja. Me të ramë të diellit është perëndimi, me të marrëmet e diellit është lindja. Domethënë është mëngjesi, agimi. Ne këtu e shohim se gjuha shqipe ka një bukuri të shef. Nuk është se nuk po tingëlloj ka mirë dhe ne të hapim programin, mirë se po takohemi në të marrëmet e diellit për shembull, të kësaj dite. Shumë e thellë, shumë interesante, po. Ndërkaq për shembull nga ajo gjuha e virgje, se themi, nga ajo gjuha arkaike, për shembull është fjala për fjalën e përdorim fjalën kumbari, që është një fjali shumë jo poetike, një fjali e vrazhd, me një kombim, domethënë për mua shumë vrazhd. Ndërkaq në kanunin e leksikografisë të gjejmë fjalën shënxhoni. Në bazë shënxhon pak zori, domethënë. Shënxhonia, jo kumbaria, po shënxhonia. Domethënë është një shprehje e bukur që mendoj që fuqia albanologjisë do të jetë absorbuese dhe ta fusë në përdorim. Dhe një mënyrë ju me këtë trajtim që i keni për kanunin, një mënyrë apo thelloni edhe apo i hapni derën edhe studime të më të tjeshëm, më të thellësishëm të kanunit edhe nga ata që duhet ta bëjnë këtë punë, nga institutet, nga aspekti kulturor, nga aspekti kulturor dhe estetik i leximit jam ndarë shumë i kënaqur. Është domethënë një lexim që mua më ka munguar, po do thotë unë kisha preferuar që edhe domethënë aspekte tjera të studiohet, por ky është aspekti im estetik, aspekti im i duar më ka dhënë mundësinë që ta shpreh një esej mjaft të zgjeruar dhe jam shumë i kënaqur me gjetjet që ndoshta e meritojnë një emision të veçantë për to. Edhe sigurisht edhe ja vlen të diskutohet për atë. Po Delfin. Po, sepse zotri Syla çdo herë përmes shkrimeve të tij ngre edhe disa dilema filozofike, apo jo? Për çfarë dilemave bëhet fjalë? Unë gjithmonë domethënë agron dhe Delfin do të kem nderin që titujt e librave të arshëm të paraqes tek ju. Në fakt, në këtë studio ka lindur, ka bërë shpërthimi, ai Big Bangu i madh i këtij libri. I libri, po. Po them, libri i radhës tim do t'i quhet Sfinksi flet sërish. Që do të vijë shpejt. Po, do thotë, ai është i gatshëm, por do të pres pak që të mbërrin dorë të lexuesit ky. Do të thonë, jam në librin e radhës do të përpiqem të zbërthej disa dilema që janë morale dhe filozofike. E unë desha të pyes zërin Syla se cilat janë ato ditët më krijuese të tij, e nuk e paskëm di se njëra prej tyre do të jetë ndoshta edhe kur është Mysafiri në Mëngjesit Kosovë. Edhe ato do ta kushtosh diçka edhe neve zoti Syla, një poezi, një esej, një diçka? Me që po të motivojnë pak a shumë, edhe po të ndihmojnë. Epi ku shpërthejnë titujt të rinj të librave të mi. Shumë mirë. Edhe diçka zoti Syla. Vetëm desha ta zbërthej këtë, domethënë vetëm dy dilemat i kenë parasysh shikuesit dhe ju. Domethënë Sfinksi dihet që është një figurë mitologjike e cila i bën të pyetje udhëtarëve, shtegtarëve, njerëzve dhe kush nuk e dinte kashelashin e tij që ishte një enigmë filozofike, ai vritej. Ndërkaq që enigmat e Sfinksit të librit të arshëm vetëm dy po i shpalos. Domethënë është kjo pikpyetje, kjo dilemë e Sfinksit. Bota ndërroi për së keqi a për së miri kur qeni i sokakut u bë qen zinxhiri. Edhe dilema ne jemi të detyruar të jetojmë me fqinjen. Po gjithmonë në dronë më të madhe kam dronë e domethënë e tendencës jo për të zhvilluar, domethënë nga aspekti i kultivimit, po frika nga një barbari moderne, frika nga një
pra pakthim, do thotë kulturor. Do thotë dilema e dytë është nëse je i detyruar të jetosh pranë patjetër pranë një njeriu të cilit i ka plasur perdja e nderit, domethënë a do të jetoje më pranë një njeriu që i ka plasur perdja e nderit apo pranë atij i cili në trupin e pemës së butë përpiqet ose e bën shërtimin e pipit të egër. Domethënë është dilemë e zërshme në të dy aspektet. Edhe të jetosh tek njëri edhe të jetosh tek tjetri. Dhe shpesh herë domethënë jeta jon, po dhe zhvillimi dhe tranzicioni i shoqërisë sonë na ballafaqon me dilema të tilla. Do të Syla, se poezitë e fundi, poezit, proza, librat bën për lexuesin, bën për të lexuar. Ju gjithmonë thoni që nuk e keni këtë problem. Edhe poezia në fakt e ka lexuesin e vet, e gjen lexuesin e vet, ka lexues të mjaftueshëm. Jo, mjerisht. Ajo, se ju kam dëgjuar edhe një herë tjetër që pjesa më e përbuzur e krijimit është letërsia. Domethënë letërsia përgjithsisht nuk është domethënë prioritet, po zhanri poezisë është pjesa më e nënçmuar. Po vetëm një gjë ta kemi parasysh, se arti dhe letërsia nuk e kanë dalë as luftën e parë botërore, as dytën dhe as një luftë tjetër. Por në kushtet të caktuara të një shoqërie normale, mos harrojmë se këto janë fenomene të patekalueshme. Olimpiada e Londrës, kur ka qenë vitin 2012 akur, është hapur me fragmente nga krijimtaria e Shakespeare-it. Shpikja më e madhe digitale, nëse mund ta konsiderojmë kamera megjithatë sillet, pështillet, kthehet tek veprat e mëdha letrare. Tek Iliada, tek Odiseja, tek versionet e panumërta të ngjarjeve historike që përmes artit, përmes librit, romaneve, epeve kanë arritë bëhen, domethënë, burim frymëzimi edhe i teknologjisë më të madhe. Domethënë arti nuk e ndalon, arti përpiqet me fisnikru botën. Arti nuk është mjet që ndalon luftrat, krizat. Po në një farë mënyrë bota është shumë e vrazhd, bota do të ishte tepër epike, tepër e rëndë pa artin, pa letërsinë, pa poezinë, pa muzikën, pa të gjitha zhanret që domethënë bazën e kanë të bota shpirtërore njeriu. Shpresojmë që ky opinion vërtet ndryshojë dhe të lexojnë sa më tepër libra, sidomos kur është fjala për poezi, sepse e dim që janë shumë pak të lexuara, por ndoshta për shkak se shumica edhe nuk janë edhe shumë të kapshme për lexuesin. Unë për shembull te libri ju i gjej shumë poezi të cilat shumë e qefi kisha lexuar dhe vërtet janë të kuptueshme dhe shumë të qarta dhe të shkruara shumë bukur. Për gëzime. Faleminderit. Shumë faleminderit zoti Syla që i ndat këto emocione me ne. Faleminderit. Edhe që thjesht gjenezat e librave të ju i po nisin nga këtu, kështu që një fat promovimi për librin arshëm veç e bën. Absolutisht. Faleminderit. Me kënaqësi. Faleminderit shumë.